Dhe që e kanë arrit shpejtësinë mas shumë të dhe në 260. Në Automania vjen sot Elton Dibroani dhe na prezanton veturën e tij Golf 4, të punuar nga zero. Kjo e një Golf 4, dhe 30D, është LG, është dizel, është i punu në pizzara, s'ket. Çfarë ka modifikuar ai në këtë veturë dhe çfarë shpejtësie mund të arrijë tani? Kom punu interkullerin e kodin 400 PS, CJ, diznë sportive, ketë është i modifikuar dhe që e kanë arrit shpejtësinë mas shumë të dhe në 260. Përveç shpejtësisë që ka arritur, kjo veturë mund të ecë edhe më shpejt. Ka fuqi halo, po s'jem të gjetë asë të 32-shit original, dhe në 300 s'jem të gjetë halo, dhe sa t'ja gjoj halo, pritet për ti. Po, pritet halo, ma shumë. S'ka mujtë halo kërkësh më mdollë, për lap halo kërkësh. Për lapë, që ja, këne s'jem shtyvesh për lapët, që s'jem shtyver me Prishtinë, për lapën, s'ka mujtë halo kërkësh. Çfarë pritet në të ardhmen të investohet në të? Keti fjesht të vonë, e hëm që naj 4-50 keti fjesht, me branikat fjesht, me ketë investime është jeme, vetë ka dole, ja hëm dhe branikat, i kumë qumë në gjirës, qështu interkullerin ja hëm gjitë vetë, diznet me një shek, edhe qështu i na i ka dole, halo pritet për ti me investuhe. Gjithë këtë investime ka realizuar diku për 2 vite, hap pas hapi. Shtu ka pa që na 2-3 vjetë ja hëm njësë ka pa shtu me shtiparë, pa të forcu, ta shpritet presh, ja hëm leje, tira fedhme, BBS ka, komplet investime, halo hëm ndryshue. Në pistën e drag race, 402 metra, ai pretendon të hyjë për rreth 13 deri në 14 sekonda. Alo, zdi, të këshyrëm. Drag po zdi që ako me bo, alo, drag me shtë. Alo, s'pe di që me thonë. Qa është të dishka. Ka shumë investim të malë. Sa është lira investimi që ke bërë të shqipë? Dhe i 9.500 që është të pjallojnë.